Jam Besnik Salihu, përfaqësues I Oksa Grupit. Oksa Grupi në ndërgjegjet e saj ka edhe The Fictionkën, Divanin, Dekon, Tedesin, Astelin, Sofën dhe nën kompani të tjera. Ne si kompani jemi të specializuar në të gjitha produktet e një shtëpie në industrinë e drurit. Për momentin nuk është në nivelin e duhur, nuk ofron kualitet të mirë të punëtorëve dhe këto është problemi të mos bashkëpunimi I arsimit dhe bizneseve. Po të ishte një koordinim më I mirë I arsimit edhe I bizneseve, do të arrinte një nivel më të mirë edhe më të kënaqshëm për të dy anët. Shkollat profesionale do të doja të luajnë një rol kyç në ekonominë e Kosovës, sepse do t'i qasnin më njëherë punëtorët në punë, aty ku janë të specializuar dhe aty ku javë do zemra. Por momentin këtë punë e bojnë bizneset, se cili biznes e aftëson punëtorin që nga fillimi deri në fund. Do t'ishte shumë më e lehtë dhe shumë më e mirë, sikur barën fillestare ta merrte arsimi, shkolla, edhe mandej bizneset do t'kishte një hap më të mirë në vazhdim.